אליף בצצה, ג'י פחה, דל דל רוזה, סין שין סון נור, דו, זו, אין חיים ואוף כפלה, מימנון הוואו, אליף בצצה, ג'י פחה, דל... אסלאמו עליכום ורחמתוללהי וברקתוהו. Tëndëru arshikues, mirë se po takohem me këtu në vazhdimësi për të mësuar shkronjat e Kur'anit të ndershëm. Të mos harroni, lapsin në dorë, fletorën për para, shikimin në ekranet tuaja dhe vëmendjen me neve. Sot, me lehtë zotit, do të përmenim dy pika. E para ty në është një regull që ka të bëj me hemzën. Dhe pasana do të mësojmë një shkronjë të ri. Hemzeja, dhe gjeni mirë, është në këtë formë. Hemzeja është e tillë, sikur kur është e vetme, sikur kur është e fillimit, sikur kur është e mesit, sikur kur është e fundit. Neve na vjen në funksion sikur se elifi. Si lexohej elifi kur kishte fetha? Ashtë. Dhe më thonë edhe hemzeja, kur ka fetha, ledzohet e. O sarani? Si ledzohej elifi, kur kishte kesra? I. I. Edhe, edhe hemzeja, kur ka kesra, ledzohet i. Si ledzohej elifi, kur kishte dhamme? O. Ashtu edhe hemzeja, ledzohet o. Për dallim për elifit që... Elifi vetëm edhe i fillimit kanë qenë njëjtë prej elifit të mesit dhe të fundit, hemzeja është e tillë në të gjitha format, si e vetme, si e fillimit, si e mesit, si e fundit. Më kuptoni? Prandaj nuk po e shkruaj aty vetëm fillimit e mesit të fundit, sepse hemzeja është e njëjtë në të gjitha format. Kemi të qartë deri këtu? Po. A mund na më vazhdu tutje? Po. Bukur. Hemzeja vjen e vetme. Kështu e tilë, po mundet me ardhë edhe për mbi tri shkronja, për tri, mbi tri mbajtë, se me që vita shtu. Shkronja e parë, mbi cilën mundet me ardhë, është elifi. Elifi, me hemze, dhe gjeni, nëse ka fetha, ledzohet njëjtë, e. Më kuptani? E. E. Absolutisht, kur farë ndryshimi, nuk ka në të shqiptuar. Ani pse na vinë të dyat, nuk bëhet e. Në asnjë mënyrë mos mendoni që janë dy e-ja, është vetëm një e. E. Ashtu mundet me qenë elifi edhe hemzë, si bartës i hemzës, edhe kur është me dhamme. Më kuptani? Në rregull. Elifi i mesit mundet me qenë i tillë, mundet me qenë e, ose mundet me qenë u. Gjithashtu edhe elifi i fundit mundet me qenë edhe e, edhe u, por mundet me qenë edhe i. Në rast se është i, e kemi hemzën poshtë. Më kuptoni? Nuk e qesim hemzën lartë e me qitë kesran poshtë. Por e qesim edhe hemzën poshtë edhe kesran poshtë. Ashtu, sigur se e qesim edhe tek elifi i vetëm apo i fillimit. Më kuptani? E, gjithherë lartë. Edhe hemzeja, edhe fetha. U, gjithherë lartë. Edhe hemzeja, edhe dhamme. Kjo përmend, e. I, gjithherë hemzeja poshtë, por edhe kesraja. Kemi të qartë deri këtu? Në rregull. Vazhdojmë tutje. Shkronja e dytë mbi cilën na vije hemzeja mundet me qenë shkronja J. Por, dëgjani, shkronja J nuk do të ketë pika. Kur vjen hemzeja? Vjen mi të, edhe ledzojmë E, po e zëmë. Nuk ledzojmë tash J. Pse? Sepse është vetëm si kur bartëse e hemzës, edhe asë gjë ma tepër. Nuk vjen si kur shkroni e plot, por vjen si bartëse e hemzës.
Y e fillimit mundet me ardh si bartëse e hemzës. Por, çka përmendëm, vjen pa pika, ashtu. Po e zëm, edhe këtu mundet me qenë e, apo mundet me qenë u, apo mundet me qenë i. Hemzë e, ja e mesit, po gjithherë, pa pika. Edhe mundet me qenë, dhe më thonë e, i, u. Nuk po e vokalizojmë qëllimisht, për me elon me u kuptu. Dhe mundet me qenë hemzëja në ja të fundit. Më kuptani? Qfar karakteristika është mes kësojna edhe jës së zakonçme? Se kur vjen si bartëse e hemzës, ajo nuk ka pika. Shkronja e tretë, që vije si bartëse e hemzës, është shkronja w. Shkronja w. Kemi të qartë? Shkronja w, sikur se shkronja j, kur të vjen si bartëse e hemzës, nuk guxojmë të lexojmë w e w, por e lexojmë e i u. Varsisht se çfarë vokali ka ajo. E kemi të qartë? Po. Do të thonë mbi zotron hemzëja mbi to. Hemzë. Nuk e lexon j, as nuk e lexon w, as j, as w, as u. As u. Një gjë e re në lidhje me hemzën është se hemzëja mundet me bartë sukunin. Kemi përmend gjitha shkronjat me sukun, ndërsa elifin se kemi përmend me sukun. Këtë kemi lënë qëllimisht që kur të spjegojmë edhe hemzën të shofim. Kur hemzëja ka sukunin, krijohet një tingull i ngjashëm me tingullin ë të gjuhës shqipe. Dëgjoni, po zojmë një shembul, ib-de-e, ose ke-de-bi, kuptoni? Ose, po zojmë hemzën për mbi vallë, ju min. Nuk thojmë juv min, por ju min. Kemi të qartë hemzën? E shembujt e tjerë, se si bat a e gjatë, e si bat en, in, un, i e gjatë, u e gjatë, i shofim gjatë ushtrimeve. Të dashur shikues, kjo ishte në lidhje me hemzën. Kthehemi së bashku me shkronjën e radhës. Të ndëruar shikues, vazhdojmë së bashku. Në vazhdim, do të marrim një shkronjë e cila mban emrin Gjimun. Shkronja Gjë. Në gjuhën arabe, shqiptohet plotësisht sikur se shkronja Gjë e gjuhës shqipe. Gjë e vetme ka këtë formë. Pikën e ka pusht, e vetëmja. E fillimit është vetëm pjesa e parë e saj dhe viza lidhëse. Pika gjithherë shkon pusht, kuptone. E mesit zakonisht na vije me këtë formë. Në më sigur e fillimit përse dhe një viz lidhëse nga ana e djathë. Mund të ketë edhe këtë formë, por ju përcaktoheni për cilën ju dëshirani. Ndërsa e fundit vje në këtë formë, që të regon se kana djatë lidhët, ndërsa në baran nuk lidhët kana majtë. Ose mund të jetë kësisoj. Ju përcaktoheni se cilën formë të sona dëshirani ta përdorni. Po ma e lehtë edhe ma e shpesht është kjo forma që e bëm sipri. Shkronja gjë, kur vije e vokalizuar me fethë. Gjitha rastet,
Ajo duhet të lexohet gje. Kur vije me kesra, duhet lexohet gje. Dhe kur vije me damme, në gjitha rastet e saj, ajo duhet lexohet gjë. Bukur shumë. Gjë. Shkronja gjë. Kur vjen me të nvinin en, a mundet me qenë kështu? Mundet me qenë. A mundet me qenë e fillimit? Gjithsesi. A mundet me qenë gjëja e mesit? Mundet me qenë. Po mundet me qenë edhe fundit mundet me qenë, por se këto dyja janë më të zakonshme. Shkronja gjë me të nvinin in. Na vje vetëm e vetme asnjëherë e fillimit, asnjëherë e mesit, dhe zakonisht ajo duhet të jetë e fundit. Bukur shumë. Njëtë sikur se shkronja gjë, kur vjen me të nvinin un, ajo duhet të jetë e vetme dhe jo e fillimit asnjëherë, asnjëherë e mesit, po zakonisht, natyrshëm, ajo duhet të jetë e fundit. E kemi të qartë deri këtu? Po. Vazhdojmë tutje. Shkronja gjë e fillimit, kur na vije me dhamme, dhe pasaj vjen vavi, pa asnjë shenjë, atëherë formojmë vokalin e gjatë u, që në këtë rast lexohet gju. Shkurt apo? Gjatë, bukur shumë. Shkronja gjë e fillimit, kur vije me kesra dhe ngjitur me të na vjen shkronja j, e pa vokalizuar, pa sukun dhe pa asnjë shenjë që e bën atë të lexohet, atëherë krijon vokalin e gjatë i që bëhet g. Bukur. Shkronja gjë, kur na vije me fetha dhe pasaj na vjen elifi pa kur farsheje, atëherë na jep vokalin e gjatë a që bëhet gja. Shkroni lehtë, shqiptohet në mes as dhe us. Këto kemi thënë shkurt, që të dyja, edhe vokalizimi, po edhe me fetha, me tenvina, ndërsa këto duhet detyrimisht gjatë. Sa dy takte, bukur shumë. Dy takte. Në regull, shkronja gjë, kur vjen me sukun, ka këtë formë nëse është e vetme, ndërsa forma tjera nëse ndodhet në forma tjera. Edhe bojmë edgj. Shkurt, kemi përmend ashtu? Bukur shumë. Shkronja gjë, po e zëmë nëse na vije me të shtid. Në këtë formë, edhe pse kemi përmend të shtidi, nuk ka ndoj kuptim, po për me pas më të lehtë, e gjë, e mon të shtidin, e gjë. Dhe nëse dëshirojmë të lidhim shkronjën gjë, me shkronja tjera për të krijuar fjalë, atëherë filloj me? Dhe me të fillimit. Po, më pasaj? Për të vazhdojë të me formën e mesit. Bukur shumë. Më pasaj? Dhe për të përfunduar dhe të përfunduar me fundet. Gjën e fundet. Bukur shumë. E vokalizoj me fetha, këtu me kesra, këtu me dhamme. Si lexohet? Gjë, gjë, gjë. Ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjën gjë? Jo. Në regull, nëse nuk ka diçka të paqartë, atëherë fillojmë edhe lexojmë. Je i gatshëm, mamar? Gjë, gjë, gjë. Bukur shumë. Gjë, gjë, gjë. Bukur. Gjë, gjë, gjë. Ashtu? Edj. Bukur. Idj. Bukur shumë. Minire? Uj. Bukur. E gju. Bukur. E gji. Ashtu? E gjë. Bukur. Gjen. Gjen. Shumë bukur. Gazim? Gje. Bukur. Gjë. Bukur. Gje. E. Bukur shumë. Gje. He. De. Gje. Be. Lip. Shumë bukur. Nida? Gjimon. Bukur. Zau gjen. Gjismon. Gje. Bello.
جاي شن. ما شاء الله شو بكر. ما شاء الله نيدا. ألوانا؟ جنتين. بكر شو؟ لجنتو. بكر؟ زوجتون. بكر؟ جو بيرو. شو بكر؟ جئتو. ما شاء الله. منيرة؟ جملون. جري ماتو. بكر؟ جوابو. جهنم. بكر؟ مجتهدون. شكرت هي. مجتهدون. مجتهدون. بكر شو؟ جزم؟ ش ج ر ت. ما شاء الله. ج بي ل. بوكوشم. زج ر ت. بو نج ت. منجي هن. هن. ثل جر. شو بكر؟ ما شاء الله. شو بكر جث. قال دشكات باتشارت نليد مشكرنجة. يو. كان بيوتي. يو. نرجع. تندروار شكواس كي إيش ده ترى. رات شكرانيس ج والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.